Jo e dyta patëm sukses e gjetëm parët. Dhe vazhduam me ecën, patëm ritëm të mirë. Makina u sollë shumë mirë, s'pati probleme. Te etapa dytë po ashtu. Etapa dytë ishte etapa dytë ishte shumë thyrse, ishte më e shkurtër, por ishte shumë e vështirë. Mali plak, vetëm gura. Ku është ku i bie për ata që nuk kanë. Ja i Librazhdit, Matan Lumit. Okej. Okay. Përballë Librazhdit, okay. Po them se asun se di gjeografikisht. Sakt. Po kemi bërë dhe herë tjetër është Tmerri. Jan gurët shumë thepisur e të mdhënja apo si? Jan me majë vetëm për çarje gome, nuk ecën dot shpejt se janë vetëm gura. Po. Nuk ke dhe, ke vetëm gura. Dhe shumë e vështirë, se o do çash gomë, o do shkatarrosh makinën fare. Speciale e parë ishte jo shumë e vështirë, normal. Pasaj speciale e dytë ishte një teren shumë agresiv, është mali plak, që nuk të lete me hecë më shumë se 30 km ose 20 km në orë, duke u mundua duke rujt makinën, sepse kemi akoma gara për të bë. Por çdo gjë kaloi mirë me sukses. Tashi shpresojmë për një podium për një vend. Kë shef ti si konkurent direkt nga çunat e shacit, por dhe nga tuajt? Nga tuajt është një italian me një Toyota. Me atë Pradon? Jo, me një Toyota Land Cruiser, këshu një i vjetër. Po një gjëndje shumë të mirë është. Atë e kemi pas deri, tek specialja e pare kena pas para më të ndrejten. Tek specialja e dytë besoj se u nis shumë vonë, mund të ketë humë, se ne humëm 10 minutat e specialja e pare dhe nuk e kemi pa më deri tashi. Kurse nga shqiptarët është Gëja Jeshile. Benamzaj. Benamzaj, është ajo Gëja Zez. Po rregulloi Juli Pompaçin Runi çuna. Ti fare. Juli është më i riu te. Suksese, suksese. Mbrëma, kemi arritur më në fund në Peshkopi. Ora është 11 pa qerek. Jemi nisur që në orën 9 nga Erseka. Gara ka qenë e vështirë, si që tha dhe Vini, ke intervista kaluar Kasimati. Ka 3 etapa, etapa parë ishte më e gjata 140 e kusur kilometra. Etapa dytë ishte më e shkurtra, nja 50 e ca, por ishte më e vështira sepse ishte nga mali plak, terren shumë i vështirë, gur shumë të fort, të mëdhenj, shumë goma janë qarë, serviset që janë bërë në rrugë. E më pas etapa 3 që vinte nga Fush Studeni për dalë këtej mbrapa për të ardhur në Peshkopi, ishte dhe më e shpejta dhe më e bukura. Shumica e çunave mirë, përveç Julit, që fatkeqësisht ngeli që në etapë parë në Maliç, pati një problem me sensorin e fazës, me sa mora vesh. Makina është akoma në Maliç, çunat janë kthyer në Korçë, duke qenë se nuk bënin dot dhe asistencë pa mbaruar etapën e parë. Pastaj nga çunat e ekipit kanë ardhur Shumica, ka ardhur Eri, ka ardhur Malvini, ka ardhur Emiliani, ka ardhur Landi me BMW-n. Për sa i përket çunave të motorrave, fatkeqësisht arditin e pash në Fushtuten që u nis, por Floricenit me Biken, me Ermalin, pra me doktorin,
nuk kanë mundur të nisen sepse dje etapa ka qenë shumë e vështirë, ai lum i famshëm dhe i kanë mbytur motorët, kështu që duhet gjenë një zgjidhje për të vazhduar garën nesër, shpresoj shumë që ta fillojnë. Ata mbrëm kanë ardhur në orën 2 natës të lagur në shi, i kanë marrë çunat e naçuve. Gjithsesi, shpresojmë që ta fillojnë dhe ata garën nesër. Nuk dua të zgjatem shumë me fjalë. Shihoni planet e servisit në Park Ferme këtu në stadiumin e Peshkopis, nga Unani natën.